Bleremisinin e njohin të gjithë. Është ikonë e qytetit. Sa herë dalim në qytet dhe e shohim atë, na bie në mendje se jetojmë në qytetin e Gjilanit. Profili i tij është i njohur si cigarshec dhe dikur si karroce punues. Nuk ja njohëm shpirtin prej poeti, gjërsa e botoi edhe librin e tij të parë, nuk shkon veç mirë. Ai nuk është vetëm poet, por dhe jetën e ka poezi. Dramë të vërtet, por me plot optimizëm, plot shpresë. Blerimi jeton mesin ton dhe sa herë që mendja na shkon te një cigarshec, nuk e paraftrojmë dot se një cigarshec e jeton jetën ngjashëm me ne. Ai ka më shumë shok se sa ne. Blerimi e bën jetën e vërtet si poet. Blerimi Sini e rrëfen jetën e tij në mënyrë shumë të hapur, shumë të sinqert, shumë të natyrshme. Ashtu siç i ka edhe poezitë e tij. Njëre konë shumë i unë të qenin konë, po me të se në konë e vetë jarë. Nuk kemë konë i fort jam me shoshni, s'këm pas shumë pak shoshni me sa më heqë. Po, në konë vazhdoa temë sa këmë mojtë. Edhe me që të këmë mejtë, edhe si vetë jarë, s'këm pas me shoshni të forë që me hënë shumë për dhe shkajë, s'këm pas në shumë të. Shumë vëllore këmë për kryer tonë të një mjallaqë, një minërë të bjeqarë. Kujtimi interesant është se gjatë klasës parë, i më pas një rast, mund me thonë që tragjik, në ndërry e mes të rojtë madhe të vesët, për me ndërry me ek një 6 litre ujë, ajo është një kujtim tragjik. A kujtimi dytë kësha vequ, që matematikë më ka shku pak ma shumë përdore, edhe se herë ka pas nevoj në gjonës shkollë për me ndëry matematikë me ndimu që në qoqë me kitë pesh që kam pas, apet në përvëndëm karton e marë një përgjigje me morë që a është e sakta jo që kja. E jo për ndimu qofte dhe që në shumë mëllore, i për ndimu maksimalisht në së raste. Edhe për që të arsye dhe ja për mdo titëllin libri që nuk shkon veç mirë. But they're never lost. Colors change with time and change of heart. Se sa kom kry shkollën e mesme, në atë kohë kishme një regull shumë striktit për t'i bajt uniformat me kravat, me komplet që është. Edhe në vetëm në zonë që kom bajt, gjatë asaj kohë atë uniform, edhe me gjithë se kom pas respekt për ish drejtorit, për stafit, në përgjësi, edhe kom pas autoritet gjatë mjetë. To bakat shkollës mesme kom shku poezi, pari në 5-6 vite, sa që kër shku që poezi, u që në bakë në fundit klasës, profesori diki se mënen që përshkrimi një poezi, sigurisht për dashni, sa që kisha kërkesa për shokve, që përshkrujt poezi, mund me thonë që dirisht një 5 apo 6 persona i kom martue me SMS-ët, unë që pregatit që edhe ata sa jetojnë dhe veprojnë jetën e tyre. Një kërkesë kisha pas për ata, se sa që më shmadishin kur qarë hiq, po sa të më test, bilim qëtë liber që kom botu të parin një jetë, kisha pas kërkesë bërëm që të më bli sa të qovë ka një liber të thotë. When a blind man cries, Lord, you know there ain't a sadder tale. Me karroca po kolicë, kom fillu prej vitit 2000 të 2010. 10 vjetë kom bërru të. Ka qenë vështirë se
Leverdia s'kone madhe, po mbjetesa do sa ne kam bo që me punu atlami. Kam një kujdime shumë të festa, po një kësha veçu, që I kom pas një 2 pleq, mosh të shtyme, materiali non-stop se e bleshin këto, ma qisin kolicë, dhe non-stop ja qësha të erin banes, ja shisha mrana, se theshin hesti për pas, na me tysin e shtyme për me hec. Ashtu. Ka që punojnë bëhen të pak, tash shumë pak, krasim sa e në konë nuk janë tash të janë. Po I kanë të përësi sa të qatë batët që janë, po e zojnë pullat gjalla, kur din taksi, nuk I banon shumica taksit, edhe kështu që I qesin kolicë dhe qojnë të erin koha me qojnë të shpi. Ato I kanë për pasin. Unë apet këmë vazhdu, me dignitet këmë vazhdu, këmë punuar punë. Sweet child, in time you'll see the line that's drawn between the good and the bad. See the blind man, yeah, he's shooting at the world, bullets fly. Si nga dhe se s'kom filluar prej 2010-s, që 4 vite do më thonë që punoj një cigare, dhe vazhdoj, qesa të mund. I kaloj mirë. Shtrio sa du se shumë fitimi është I vacër, po vazhdoj me vëllet e punu që të punë. Fitimi është që ka fillu me ra që një vite gjysë me të këto me të marë. Arsira këtë ka ndihëm ka pak ligji që ka I përshi, pak qëpimi nalë që ka I qëpimi një fitimi të klara, poble I drizë o blersa ka pak, të në dërat kresore pak. Qa po se tash me gjeni punë, soto që o vëdesi që pak ma mirë se që ja, në veni që të breki punë. Nuk e këshja zgjellë po të shumë punën, vetëm që soto që vëri pak me morë vesh në punë. Përveç se sa ka pas të vërdit mirë, ku ma rritë sukses. Dasmën e kom bo, edhe që që kom që një jetë ko gjatë mirë, këto në përzi. Që pas që më mërë së do pak që më në më rrinë një rogë standarte, për mi kontribu shtetit taksat që të pi pagot të sene, që më nga kësy neve me të mirë, së do që të taksat që të pagotin. E po dhe të më përzi kina të mira maksimalisht në cigarëgji, po përse që jënë një mirë, një gjushëm, përse që pak kanë ditë që shkruj poezi, po cilat pak që kanë ditë jënë një mirë. Projekti kam të armës, pëse jam ja pushu një poezi të cigarëgjive. Ma mirë që këto më një shoqit halin, për shka që sociale që dalmi, së më në akuplu asë njëve kështu. Dollë që këmë në problem bëhen ato të vatësa. Të thëmë tretën, kër e morë këtë libër, kisha 2 mendje. Se qka do të lexoj, dhe se a do të gjej atë që unë e dëshiroj, të gjej në libra. U befasova për të mirë. Ishte një libër me poezi lirike, me poezi të cilat e prekin çdo lexues në mënyrën më pozitive. Kështu nuk ka ndonjë shkollë që e mëson njeriu të shkruaj poezi. Të shkruaj poezi ka prirje vetëm ai I cili e ka dhëntit natyrshme. Dhe blerimi përkundër të gjitha atyre dukjeve anësore e ka një del poetik I cili ka elemente të shumta edhe aspekte të shumta. Nuk është lehtë shkruhet poezia. Bile ata që shkruajnë poezi duhet ta kenë një përgjegjësi shumë të madhe sepse të gjithë ata të cilët merren me poezi e dinë se ajo është mbretëresha e arteve. Ky libër është I veçantë sepse vjen nga një poet I veçantë. Blerimi nuk ka ndonjë përvojë.
letrare që është verifikuar nga studiusit e letërsisë. Libri i Blerimit ndohet në 4 kapitull dhe në kapitullin e parë ne gjejmë motive dashurie ku dominon epiteti, krahasimi, hiperbola, ndërsa në kapitullin e dytë flet për një keqkuptim në emocionin e dashurisë, ku subjekti nga një lartësim i figurës fillon ta relativizoj figurën që e vë si subjekt të dashurisë, ndërsa në kapitullin e tretë na flet për familjen, na flet për emocionin që kishte në momentin e lindjes së birit të tij Dionit. Lindja e djalit. Lindja e djalit ngëzoi pa mas. Lindja e djalit dëshpërimin ma ktheu në hare pa e matër. Lindja e djalit më hapi rrugët për të punuar edhe më shumë. Lindja e djalit më shtoi vullnetin për të shtuar kënaqësinë në punë, për të jetuar edhe më gjatë. Lindja e djalit i gëzoi të afërmit e mi. Lindja e djalit është pastria ime më e madhe. Se sa të jesh pronar i mirë atë rojave me vlerë të shtuar sot për te i rrugës së tregut. Lindja e djalit është lindja ime. Ndërsa në kapitullin e fundit ai flet edhe siç thot edhe vet diçka për veten time, ku e përshkruan atë momentin e rrugtimit të tij në raportin që ka ndaj punës, çështjet socio-ekonomike dhe kodi social bëhet kod kryesor tematik. Autori i librit nuk shkon veç mirë. I autorit Blerim Mesini ka aspektet nga jeta e tij e përditshme. Po ajo jeta e tij e përditshme si duket nuk është e lehtë, por ky ka mundur të gjej elemente, ka mund të gjej motive të cilat e kanë inspiruar të bëj poezi të mirë. Është poezi e lehtë, e kapshme dhe e ngjeshur me figura të shumta. Metafora është njëra prej figurave që dominon në këtë libër. Këtu e gjejmë entuziazmin e një njeriu i cili bledh rrugëve për të shitur cigare, për të siguruar ekzistencën, por në poezi nuk e gjejmë atë asnjë shprehje që do ta ankoj veten për punën që e bën. Këtu në këtë libër gjejmë shprehje të cilat e entuziazmojnë çdo lexues, e kënaqin çdo lexues dhe e bëjnë për vete. Në libër, përkatësisht në poezitë e këtij libri, autori ka gjetë elemente të cilat atë e mbajnë të fortë, me moral të fortë, për të përballuar edhe vështirësitë të cilat njeriu t'i paraqiten në jetën e tij. E kemi këtu gëzimin për fëmijën, e kemi këtu afërsinë për gruan, për vllaun, për familjen, për prindin, për shoqërinë, për atë dheun, edhe për të gjitha ato të cilat e kanë inspiruar, ky i ka grumbulluar një nga një dhe i ka fut në poezi mrekullueshëm. Në letrat shqipe janë me një konglomerat figurash të pasura, letrare, stilistike, ku dominon epiteti, krahasimi, metafora, mirë po e veçanta po ashtu. Ekilibri është edhe fakti i shfrytëzimit të ironisë që e përdor her pas her Blerimi në vargjet e tij poetike, që i jep edhe një dimension bashkohor të poezisë. Unë e përgëzoj autorin për këtë libër, e përgëzoj sinqerisht sepse më ka marrë libri i mirë. E veçanta e këtij libri mund të themi
se vjen pikërisht se vlerimi nuk ndikohet nga leximi i autorëve tjerë, vjen natyrshëm në terrenin e letërsisë dhe të letrave shqipe dhe për shkak që është një poet jashtëzakonisht i sinqert, i natyrshëm, edhe poezitë e tij vijnë me një lehtësi dhe një rrjedhshmëri shumë të mirë, edhe figurative, edhe tematike, edhe stilistike, edhe artistike. E kanë bërë shumë befasi, absolutisht dona sa dhe që më befasu shumë, po shumica e më befasu, se kanë besu që shkruaj poezi absolutisht hiç. Sa që kërë e këmë vazhdua dhe nuk më besojshin që shkruaj poezi, a është i jotja, zi se hanë ma përqin një të pyetje, pesa që janë i kaldoqa me shënimi më ka ketë, të autori që që veç më bimë, por që është e jemja, dhe për me bërë së ma shumë. Kam falendru maksimalisht, më thonë vazhdimisht, vetëm më vazhdo të shkruaj që shto, pëse jo, shumë pas këtë talent. Si që ka zi, besi që më kanë po, si poet, pak të mësëm heqë vati, që i kanë ditë. Shumë pak të jam një pakit se vatësa. Familja kanë britë shumë se për, në gjithë aty, pak i ka befasi se edhe sa aty që më ka du fort shumë, por ko të fund të më ka du edhe kanë britë shumë mirë, shumë befasi galë, so që i ka përqy shumë njëri, maksimalisht. Eja ka britë që normal çdo person se aja dema e ka di që vazhdimisht kështu poezi edhe pak ma me nësi ka pise, ka di pak a shumë që jam dëshua dhe poezi. Shumë herë më ka po edhe të shkrua se më ka përgue. E ka di që më shkru një që ka poezi edhe kështu që ka prit pak ma me nësi aji. Nuk shkon vesh mirë, po çdo një qëtë shko qarë pa pas në herë në problema dhe kështu që e ka në herë në problema dhe kështu që do më thonë që nuk shkon vesh mirë, vesh të të rritë dajma. Ka në rast edhe për trishtim në shka për me kapur, për të kesë diçka të ri. Edhe kështu që qëtë është arsye që e punua dhe titullin, nuk shkon vesh mirë. S'ka të qenë se s'ka në jarë në problem. Qoftë social, qoftë ekonomik, diçka në gjashëm, apo fjallëve onë që vinë ka një për qira dhe ato normali që do me bërë fatë që qëpë që s'ka problem. Ka shumë persone që i dashën, e kësha të dikue shoqërisë, pëse jo me pas mundësi, me shokë si individ, apo edhe ma gjonë një shka. Të mëzimin ka arë, për takim me komtarë, këtë poezi, duke më blerë mbushje, që i ka për një shatë produkte që i kam, edhe për reagime që i kom po të bota, se me prapaskim, edhe i kom bërë inspirimit edhe kom shumë një poezi rasisht. Asesori për komtarë. Ne kemi menduar se ne të gjithë kamarjera, shankisat, pronarët e lokale që ta shpërndajmë këtë libër dhe ta blejmë këtë libër dhe mos ta pranojmë asesi pa para. Shumë mindin e i falendoj maksimalisht i kanë marrë këtë çfarë çështje që më bëu ma shumë e blej libër edhe shumë i falendoj publikisht. Librin nga bështet, Zira Këtar Komunës Zilanit, që pa to se në kësha votuar librin se dhe ne të vitanake është shumë probleme investu libër për gjithë se kësha pas shumë dëshirë me investu, po shumë është probleme investu dhe kështu që Zira Këtar Komunës më ka përqysh pozitivisht edhe t'i ka parë për me votu librin. Blerimi është mirënjohës për gjithë ata që kontribuan që të botohet libri i tij nuk shkon veç mirë. Spari falenderon shtëpinë botuese Kurora Ars në Gjilan me në krye Hysen Këqikun. Më pas është mirënjohës ndaj autorit të ilustrimit në Ballin, artistit bashkëkor Gjilanas Jeton Mujës, autorit fotografisë Vedat Gjymshitit Vudit, për dizajn artistik të kopertinës falenderon Besim Baftion, ndërsa për dizajn teknik të kopertinës falenderon Ibrahim Tolaj. Dhe gjithë ata që do ta mbështesin që libri i tij të shpërndahet dhe të lexohet në sa më shumë duar.